Prokuroria Korçës ka nisur kryesisht hetimet për të zbardhur arsyet e vdekjes së një foshnje 4-muajshe me inicialet MSH nga fshati Zvezë dhe Korçës. Prindrit janë nisur me vajzën drejt spitalit, por sipas njoftimit zyrtar të policisë, vajza ka mbërritur e pajet. Ata tregojnë se disa ditë më parë fëmia ishte shtruar në spital për bronkopneumoni dhe se ende pa u shëruar, mjekët u kanë thënë ta nxjerrin e ta kurojnë në kushte shtëpie për sëmundjen e kollës së mirë. Kur vajta në spital me pak impulsi, ishte i bën një gjilper që shtohesha impulsi fëmijës. Ajo vdiq, nuk shpëtovi, sa arriti gjilpera që të bënte përmirësimin. Si pas policisë bëhet fjalë për një vdekje naturale të fëmijës, por materialet i janë dërguar prokurorisë për nisjet e hetimeve. Nga natyre mjekët nuk kanë dhënë ende asnjë version për ngjarjen, duke pritur më parë të përfundojë ekspertiza, e cila do të përcaktojë shkakun e vdekjes.